Në këto momente do lidhemi me njëherë me Shkodrën ku kemi gati kolegun tonë Ergjys Kavaja për të raportuar në lidhje me situatën që kanë krijuar rreshtjet e dëndura të shiut atje, por gjithashtu dyshohet edhe për dy viktima. Ergjys, të përshëndes, jemi drejt për së drejti në edicionin informativ. Si paraqitet situata në Shkodrë, por gjithashtu cilat janë të dhënat më të fundit që vijnë nga policia për sa i përket edhe babë birë që dyshohet se kanë humbur jetën? Nuk e din që fëse na digjon edhe kolegu Kavaja. Ergjys, më digjon? Jemi drejt për së drejti në këtë edicion informativ. Në këtë edicion informativ, ndërkohë do të tentojmë të lidhemi në këto momente me kolegun ton. Shikoni dhe në këto momente edhe pamjet që na vinë nga qyteti i Shkodrës, sidomos te zona e Harkut të Bërdicës. Dihet që është një zonë problematike, sa herë ka rreshtje të dëndura të shiut, gjithmonë përmbytet ky aks rrugor, por ndoshta për shkak edhe të rreshjeve të dëndura të shiut, me sa duket situata është kjo që na vjen edhe nga pamjet. Do përpiqemi të lidhemi në këto momente me kolegun Ergjys Kavaja për të raportuar më shumë detaje në lidhje me situatën atje. Ergjys, të përshëndes, jemi drejt për së drejti, si është situata në Shkodër dhe çfarë flitet për familjen ku janë të humbur babai por edhe i biri? Në fakt, situata nuk është as pak pozitive në territorin e qarkut të Shkodrës, siç jemi në dieni, situata është vështirësuar që prej mëngjesit të ditës së sot me për shkak të rreshjeve, por edhe prurëve të shumtave, qoftë lumi Drin, por qoftë edhe lumi Buna në territorin e qarkut të Shkodrës, është bllokuar hyrja për në qytetin e Shkodrës pranarkut të Bërdicës, ku lejohet vetëm qarkullimi i mjeteve të tonazhit lart dhe foristratave, ndërkohë që për mjetet e vogla qarkullimi është bllokuar dhe drejtuesit e automjeteve përdorin rrugën që lidh Shkodrën me Gurin e Zi, më pas me Vaudesin për të lidhur me rrugën nacionale Shkodër Kryebushat. Sa i takon ngjarjes së rëndë, e cila është regjistruar në zonën e Bogës, në fakt vjojnë kërkimet nga forcat e ndyrjes së shpejtë të policisë së Shkodrës për gjetjen e babait dhe djalit, pikrisht familjes Pjetër Rushaj, të cilët i ka marrë rrjedha i lumit në zonën e Bogës. Fatmirësisht vajza ka shpëtuar dhe ndodhet jashtë rrezikut për jetën, ndërkohë që vjojnë kërkimet edhe në këto momente që ne flasim për gjetjen e babait dhe djalit, të cilët udhtonin të gjithë së bashku në të njëjtin automjet i cili u mor nga rrjedha e lumit. Nuk është se ka shumë informacione nëse destinacioni i familjes për ku i ishte, por vetëm dihet që mjeti është marrë nga rrjedha e lumit në zonën e Bogës, në territorin e qarkut të Shkodrës, në zonën e Malësisë së Madhe. Ndërkohë që sa i takon situatës në të gjithë territorin e qarkut, situata vjon ngele të vështirë qoftë në bashkinë Malësisë së Madhe, qoftë në bashkinë Vaudejës, por në mënyrë veçantë edhe në bashkinë e Shkodrës, ku ka një rritje të nivelit të ujit, qoftë lumi Drin, qoftë edhe lumit Buna, që ka pritë të përketsoj situatën gjatë orëve në vijim, kjo referuar edhe rritjes nivelit lumeve që prej paradites ditës së sotme dhe në orët që ne flasim, pra gjatë mbrëmjes pritet të ketë një përketësim situatës për shkak të rreshjeve të cilat vijojnë të jenë në intensitet lartë në gjithë territorin e qarkut të Shkodrës. Ndërkohë, Ergjys shikoi që ka dhe pranitë të madhe të forcave të ushtrisë, por ndoshta edhe të policisë. Si paraqitet dhe situata përsa i përket ndihmave që po i vinë banorëve në qytetin e Shkodrës? Në fakt, dhe në këto momente që ne flasim, janë 5 familje të cilat janë evakuar nga forcat e ndërhyrjes shpejt dhe forcat e ushtrisë, dy prej familjeve në lagjen Ajasëm në qytetin e Shkodrës, Buz Kalas Rëzafa, aty është lagja Ajasëm në hyrjet qytetit të Shkodrës, ku janë disa banesa të cilat kanë prezencë ujë dhe të cilat janë evakuar nga forcat e ndërhyrjes shpejt policisë së Shkodrës së bashku me forcat e ushtrisë, ndërkohë që nga ana tjetër bashkia e Shkodrës ka vënë në dispozicion strukturat akomoduese për familjet të cilat do të evakuohen. Ka një prezencë të forcave të ushtrisë dhe të forcave të policisë të cilët janë nga dëshmëri që prej drekës ditës së sotme rreth orës 12, ku me mbrritjen edhe në terren të ministrit të mbrojtjes, i cili së bashku me prefekten zonën Melinda Angoni kanë inspektuar nga afër situatën, qoftë në harkun e Bërdicës, por qoftë edhe në zonat e tjera të territorit bashkisë së Shkodrës, të cilët paraqesin problematik, siç thash, janë nga dëshmëri qoftë forcat e ushtrisë
por edhe forcat e policisë, cilat janë në gjendje gatishmërie që prej orës 12 ditës së sotme për të monitoruar dhe për të parë nga afër situatën dhe për të ardhur ndihmë familjeve të cilat kanë nevojë evakuimi. Shqetësim shfaqet sa i takon bazës ushqimore për Baktin, por të paktën informacionet që unë kam edhe nga drejtoria bujqësisë dhe shtabi emergjencave civile në prefekturën e Shkodrës, janë marrë gjitha masat ku edhe baza materiale për gjëne gjallë, cila do të evakuohet, është e siguruar dhe nuk është e ka problematik sa i takon furnizimit në ushqime për qoftë për banorët evakuar, por qoftë edhe për gjëne gjallë, për fermerët cilët preken nga këto përmbytje. Nuk o, Ergys, në qytetin e Shkodrës, si paraqitet situata, po është më e qetë, nuk ka probleme me përmbytjet. Vetëm në rrethinat, me sa po kuptoj, është problem. Në fakt, në qytet nuk ka pasur probleme. Problemet në qytet shfaqen në rrebeshe shiu të cilat kryojnë prezencë të ujit për shkak të mos funksionimit apo mos përballimit të rreshjeve të shumta të shiut nga sistemi i kanalizimeve në qytet. Pjesa e qytetit e cila është më dëmtuar është lagja e Baçallëkut, aty ku ndodhem, pjesa e Arkut Bërdicës, e cila përfshin qytetin e Shkodrës, ku është e bllokuar siç thash për çarkullimin e mjeteve të vogla, por edhe lagja e Jasëm së bashku me xhamin e Plumbit, e cila tashmë përmbytet për disa të herë së bashku me banesat, cilat janë përreth saj për shkak edhe të rritjes nivelit ujit të lumit Drin, i cili duhet theksuar që prej mëngjesit ditës së sotme deri në këto momente që flasim, ka pasur një rritje të konsiderueshme për shkak të nivelit të prurjeve në kaskadën e lumit Drin dhe në rrjedhën e lumeve Kir dhe Gjadër, të cilat së bashku me prurjet anësore bën që niveli i lumit të jetë në këto sasi të mëdha, të cilat shkaktojnë edhe përmbytje në zonën e Nën Shkodrës. Nuk Ergys, edhe një pyetje të fundit, po ta krahasojmë me situatat e viteve të mbarshme, mu themi që mund të krahasohet, është më e rëndë situata, është më normale, si e shikon ti, po të bëjmë një krahasim, duke qenë që pritet që rreshjet e shiut të vijojnë edhe në dy ditët në vijim. Në fakt, në kushtet ku ne ndodhemi, ditën e sotme nuk është se ka një situatë alarmit, paktën krahasuar me përmbytjet e vitit 2010, të cilat konsiderohen si përmbytjet më të rënda në territorin e qarkut të Shkodrës. Megjithatë, të paktën sa i takon dhënave nga prurjet që janë në kaskadën e hidrocentraleve në lumin Drin, prurjet anësore, por edhe dy lumet, qoftë lumi Kir dhe lumi Gjadër, të cilët janë në nivelet e tyre maksimale, situata mund përketësohet gjatë ditës së nesërme, në rast se do të vijojë të ketë sërish një situatë rreshjes intensive, të cilat kanë shoqëruar Shkodrën prej 48 orësh, por shpresojmë të mos ketë dëmë të mëdha në banesa, por edhe në familje të cilat do të krijojnë problematik në dy prej zonave më të prekura historikisht nga përmbytjet, qoftë zona e anës Malit me fshatrat Muriçan, Obot, por edhe njësi administrative e Darqit, të cilat historikisht paktën gjatë këtyre 12 viteve të fundit janë përmbytur sa herë ka pasur rritje të nivelit të lumeve, qoftë lumit Drin, por qoftë edhe lumit Buna. Mirë, Gjys, falenderoj për gjithë detaje që përcolle në studio. Sapo të ketë re, do rilidhemi përsëri së bashku, pasi ka interes për parë edhe evolimin e situatës në qytetin, por edhe në qarkun e Shkodrës. Faleminderit. Do mbetemi përsëri te lajmet që vijnë si pasojë e përmbytjeve, sidomos në veri të vendit, por edhe në Verilindje. Do rilidhemi në këto momente me kolegun ton në Kukës, Benet Beqiri, i cili do të na raportojë në lidhje me situatën atje, ku ka patur prurje të dëndura të lumenjve në zonën e Kuksit të Tropojës, por gjithashtu edhe në vaun e Dejës. Ndërkohë, nga informacionet që na vijnë deri në këto momente, situata në Kukës paraqitet problematike në disa zona për shkak të prurjeve masive të lumenjve, sidomos në vaun e Dejës. Nga informacionet që na dërgon edhe kolegu jon, informacionet e para që vijnë nga kaskada në lumin Drin, referuar edhe situatës hidrometeorologjike të 24 orëve të fundit në pelgun Ujmbledhës të liqenit të Shkodrës, por gjithashtu edhe në zonat e tjera, sidomos ajo e Drin dhe liqenit e Komanit dhe të vau të Dejës, që administrohen nga Kesh, nga të cilë po shkarkohen të gjitha prejnë dhe lumejnë të malor të Alpeve dhe në apsirat e tjera malore. Në këto liqene shkarkohen mbi 13 lumejnë dhe prejnë malor, por për më shumë kemi kolegun Benet Beqiri, cili do të raportoj më shumë detaje si paraqitet situata në gjithë
qarkun e Kuksit. Benet, përshëndes, jemi drejt për së drejti, ishim në Shkodër, situata duket problematike, si jemi me situatën në Kukës? Përshëndetje, ende vazhdojnë në reshjet e dendura të shiut në teritorin e qarkut Kukës, ndërkohë që sipas informacioneve të fundit nga Koperata Elektrologjike Shqiptare, që kemi theksuar edhe gjatë paraditës së sotme, pra reshjet e shiut kanë sjellë një prurje të lumeve dhe prreve që derdhen në kaskadën e Drinit, pra në gjithë teritorin e qarkut të Kukësit, pra rreth 13, siç e përmendet edhe ju, lume dhe pelgje që janë shkarkuar, pra si pasoj edhe e fryrës nga urat, janë derdhur në kaskadën e Drinit, duke sjellur kështu një rritje të njëhershme të nivelit të ujit, sidomos në hetin e Thjeshtes, ku aktualisht prurjet janë 600 metër kub në sekond. Duhet të thëmë se para disa kosh të prurjet kanë qenë minimale rreth 50 metër kub në sekond, ndërsa tani mund të themi se ata janë 6 pishuar, pra deri në 600 metër kub në sekond. Po ashtu, edhe niveli i Thjeshtes po shkon rreth 270 metra, duke patur parasysh se ditë më parë ka qenë 266 metra, pra drejt e pikës kritike. Mund të themi se në hecin e Thjeshtes, kishi ka bërë për disa ditë që mbylljen e agregateve, pra të katër agregateve, të cilët vijnë në punë për prodhimin e energjisë elektrike, janë të mbyllura për shkak për të menaxhuar rezervën energjetike, ndërsa në hecin e komandës së të Valdes, po punohet me kapacitet të plotë, ku edhe në këto dy hece, prurjet janë afërsisht rreth 500 metër kub në sekundë dhe rritja e nivelit të ujit në këto dy hece, pra në Komandë dhe në Vallë të Desë, është diku afër me atë të Thjeshtes. Atje është lajmi i fundit pozitiv për përket rreshjeve të shiut. Ndërkohë që rreshjet e shiut vazhdojnë në qarkun e Kukësit, duke sjellë problematikat e saj, vazhdojnë rënja e gurve dhe dherave në zonat më problematike në rrugët më kryesorë, por gjithsesi po punohet për pastrimin e tyre. Por gjithsesi, situata është tepër e vështirë sepse rreshjet janë të detyra dhe sa herë që pastrohet përsëri, bien gurë dhe dhera nga skarpatet e rrugëve të ndryshme. Duhet themi që edhe rruga e Kombit në një informacion të fundit është bërë apel edhe nga kompania ose AÇEM Meridion që duhet të kenë kujdes drejtuesit të mjeteve të lëvizin e rrugën e Kombit për shkak se ka stuhi dhe rreshje të dendura të shiut. Gjithsesi, kompania koncesionare po bën edhe monitorimin e gjithë aksit nga tuneli Kalimashi dhe deri tek Morinë, pra pjesë e rrugës së Kombit për qarkun e Kukësit, për të patur lëvizje sa më normale të automjeteve dhe për pastrimin e gurve dhe dherave ku mund të bien. Në kohë Benet, nga jo që ti më the, situata e qarkullimit pavarësisht rreshjeve të dëndura të shiut është normale sidomos në rrugën e Kombit, por edhe në zona të tjera ka probleme me rreshkitjet e dherave, por jo probleme që pengon qarkullimin apo jo. Ne tani nuk kemi informator për pengim të qarkullimit të lirshëm të mjeteve, si në rrugët nacionale apo ashtu edhe në rrugët rurale. Gjithsesi tani është janë orët e mbrëmjes dhe situata siç nga parashikimet meteorologjike mund të përkeqësohet nga rreshjet e dendura të shiut. Dhe natyrisht kompanit janë në punë, por e theksoj edhe njëherë në disa rrugë, sidomos në rrugët Kukës Shishtavet, apo në rrugët Baramcur Thjerëz, apo rrugët të cilët vazhdimisht janë prejë e rënjës e gurve dhe dherave, dhe të ushët e miteve të ushët e kënë kujdes, dhe të mos bënë levizje të pa nevojshme gjatë orëve të mbrëmjes. Gjithsesi, kjo është situata, dhe tani nuk kemi informacione asë për nga problematikat e izolimit të banorëve apo diçka tjetër, por duhet theksuar se ka rreshtje të vera gurve dhe të fryrjeve të lumeve dhe prenjve në territorin e qarkut të Kukësit. Mirë, ne falenderojmë për gjithë detajet që përsollën në studio dhe sapo të ketë gjithashtu të reja, kërkojmë një linjë për t'ia përcjellë më pas edhe publikut, pasi ne po ndjekim hapasapi dhe situatën që është krijuar në veri, por edhe në veri të vendit si pasojë e rreshjeve të dëndura të shiut. Faleminderit. Do mbetemi përsëri te situata si pasoj e përmbytjeve dhe rreshjeve të dëndura të shiut. Në këto momente do të lidhemi me kolegun ton të Lezhës, Elvis Hila, i cili do të raportoj në lidhje me situatën atje si paraqitet, ajo a ka probleme të tjera si pasoj e përmbytjeve. Elvis, përshëndes, jemi drejt për së drejti, çfarë mund themi në lidhje me situatën në Lezhë?
Ju përshëndes nga Lezhë Arbër. Në fakt rreshet e shiut vijojnë që të jenë me intensitet të lartë në gjithë territorin e qarkut të Lezhës, ndërkohë që problematikat më të mëdha janë në zonën e Zadrimës, konkretisht në fshatrat Blinisht, Kodhel, Dajç, Kotër apo edhe Gjadër, ku qindra hektar tokë bujqësore ndollen në pushtetin e ujit, ndërkohë që janë të vështirësisht të kalueshme edhe disa akse rrugore për shkak të daljes nga shtati të kanaleve të ujrave të larta, të cilët kanë vëshuar në akset rrugore që lidhin Blinishtin me Kodhelin, por edhe Kodhelin me aksin kryesor që me pas e lidh me superstradën Lezhë-Shkodër, duke vështirësuar kështu lëvizjen e automjeteve, por edhe të këmbësorëve në këto akse rrugore, ndërkohë që si thash edhe pak më sipër qindra hektar tokë bujqësore në Zadrim, por edhe në zonën e Trovicës vijojnë të jenë nën pushtetin e ujit, por fatmirësisht të paktën nga dhënat më të fundit nuk kemi banesa të përmbytura deri në këto momente që ne flasim, ndërkohë që tashmë vëmendja është më madhe tek lumi e Gjadër, ku po punohet që prej orëve të para të mëngjesit në afërsi të urës së Gjadrit, me qëllim për të shmangur dalin nga shtrati të lumit të Gjadrit, cili ka prurje të shumta dhe në disa pika rrezikon seriozisht që të dal nga shtrati, por që deri në këto momente është punuar nga pandërprerje nga mjetet dhe punonësit e bashkisë së Lezhës për të shmangur daljen e tij nga shtrati në pikat më problematike, ndërkohë që në orët e drekës ishte të pranishëm edhe vetë ministri i mbrojtjes Niko Peleshi së bashku me atë të qytetit Ulcimania, por edhe me autoritetet vendore të Lezhës, cilët e pan nga afër situatën në zonën e Gjadrit, pra pikërisht ku po punojnë nga mjetet e bashkisë. Mirëmëngjes, falenderoj për këto informacione para prapë që përcohen në studio.